Oleg Kuznetsov, një kërcimtar nga Ukraina, dëshiron të shfaqë betejën e tij personale për të përfaqësuar vendin e tij në lojrat olimpike të Parisit. Kuznetsov u kualifikua për në Paris muajin e kaluar, duke u bërë një nga tre kërcimtarët Ukrainas që morën pjesë në eventin së bashku me Katerina Plavenko dhe Ana Ponomarenko. In the representation of my country at the Përfaqësimi i vendit tim në skenën olimpike është një mision për mua. Unë e fillova udhëtimin tim që nga viti 2006, isha 16 vjeç dhe kështu kur fillova në një qytet të vogël në Ukrainë, kishim shumë ndjem që kanë qenë duke kërcyer. Ukraina së fundmi ka ulur moshën e mobilizimit në luftë nga 27-25 vjeç për të gjeneruar më shumë fuqi ushtarake. Kuznetsov shprehet se si kërcimtar gjatë kohës së luftës ai ndonjëherë është kritikuar edhe nga bashkëmoshatarët e tij. But sometimes I get messages like, "Yo bro, what are you doing? Go army or something." Ndonjëherë marr mesazhe si, "O vëlla, çfarë po bën? Shko në ushtri ose diçka tjetër." Domethënë nuk them se ka shumë urrejtje çdo ditë. Ndonjëherë ndihem shumë keq për këtë, por nga ana tjetër, ju mund të kuptoni se disa njerëz me të vërtetë kalojnë nëpër situata vërtet të vështira. Kështu që unë përfaqësoj vendin tim në këtë fazë dhe për momentin atletët ukrainas janë zëri i Ukrainës. Do my thing, you know, so I represent Ukraine, I represent my country in this stage and for now moment athletes as a voice of Ukraine, you know. 34 vjeçari është duke u përgatitur për Olimpiadën në Poloni fqinje, ku ai jeton që nga viti 2013, por ai shprehet se shumë atletë ukrainan si notarët kanë praktikuar sportet në vendin e tyre të shkatruar nga lufta. I try do not make the big expectations. I try to really focus right now on practice. Unë përpiqem të mos kem pritshmëri të mëdha, përpiqem të përqendrohem vërtet në praktikë. Domethënë, kur kërcejmë ndonjëherë mund të ketë disa gabime ose çfarëdo tjetër dhe është më mirë ta shmangata. Prandaj përpoqja të punoj në aspektin tim fizik, por edhe në aspektin e kërcimit. So I try to clean my stuff, I try to work on my stamina, I try to work on my physical aspect, but also on the dance aspect, try to really focus on my arsenal. Breakdancing është i vetmi sport i ri në lojrat olimpike të Parisit 2024. Ky lloj kërcimi u bë pjesë e programit pas suksesit në lojrat olimpike të rinisë në vitin 2018 në Buenos Aires. Ngjarja e parë olimpike duke thyrë kështu traditën kundrejt sporteve të zakonshme. Sportistët e Ukrainës, të përqendruar në paraqitjen e tyre më të mirë në Paris, mbajnë një barr shqetësimin për atë që mund të ndodhë teksa luftimet intensifikohen. Rruga e tyre ka qenë tepër e gjatë për të arritur në Paris, pasi aeroportet ende mbeten të mbyllura për shkak të sulmeve ajrore, tani më në luftën që ka hyrë në muajin e 29 të saj. Lufta në Ukrainë që vazhdon do të thotë se atletët rus dhe ata bielorus do të lejojnë të garojnë vetëm si atlet neutral. Ukraina në fillim kërcënoi të bojkotonte lojrat, por në vend të kësaj u kërkua nga shefët e tyre olimpik që të mos kishin asnjë kontakt me homologët e tyre rus dhe bielorus. Turneu i parë olimpik do të përfshijë 32 pjesëmarrës, 16 burra dhe 16 gra, me Francën, Japoninë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që dërgojnë numrin më të madh të atletëve në garë. Ukraina së bashku me Holandën dhe Kinën renditën të dyta me nga 3 pjesëmarrës secila. Ndërkaq, presidenti francez Emmanuel Macron ka deklaruar se Franca synon të trefishojë numrin e medaljeve të arta nga lojrat olimpike të Tokios në Paris dhe duhet të përmbushë objektivin që të renditet në top 500 në tabelën e përgjithshme të medaljeve sipas një parashikimi të fundit. Franca përfundoi e teta në renditje në Tokio 3 vjet më parë me 10 medalje të arta, por është në rrugën më të mirë që nga viti 1900 kur ajo priti lojrat për herë të parë dhe kryesoi me 27 medalje të arta. 10500 atletët do të kalojnë në përqendrën e Parisit në një paradë me varg 3.5 milje përgjatë Sen, duke kulmuar përpara Trocadero në anën e kundërt të Sen, nga kulla Eiffel. Fillimisht, plani është që të jepeshin bileta falas për 6000 anëtar të publikut, por tani më do të kenë vetëm 300.000 të ftuar. Frika për një sulm është e lartë në një qytet që ka përjetuar sulme terroriste në shkallë të gjerë si në Bataclan në vitin 2015, ku humbën jetën 130 persona. Por një prani e shtuar e sigurisë është vendosur në Paris si dhe në të gjithë Francën, me 20.000 ushtarë të vendosur së bashku me 35.000 policë të mobilizuar çdo ditë për gjatë lojrave. Franca do të ketë gjithashtu mbështetje nga rreth 2.000 trupa dhe oficerë policie nga vendet të tjera, duke përfshirë policinë e mbretërisë së bashkuar.